Në këtë edicion do të ndiqni. Mes potencialit dhe neglizhencës, hapësira njohësi Ish Pazari mbetet zonë që kërkon shpëtim. Nis agjerimi i matemit në muajin Muharrem. Agjencia Statistikave të Kosovës njofton se numri i vdekjeve në Kosovë gjatë vitit 2025 po ati rritje. Përshëndetje, po fillojmë edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Syri. Kanë kaluar vite që kur një pjesë e dyqaneve për skaj shëtitore së lumit Krena kanë mbetur në gjendje as pak të mirë. Sipas banorëve të zonës, kjo hapësirë braktisur është shndruar në strej të përdoruesve të substancave narkotike, duke bërë zonë të shmangjes me çdo kusht, sidomos gjatë orëve të mbrëmjes. Hapësirë ku pamja ndryshon nga një hap në tjetrin, por jo për mirë. Pamje që më shumë gjajnë me një zonë të braktisur, sesa me një zonë me potencial për zhvillim. Objekte të papërfunduara, ndërtesat të dëmtuara dhe mungesë investimesh janë tabloja që i pret qytetarit përgjatë kësaj pjese të lumit. Zonë ku pamja flet vetë, por jo për zhvillim apo progres. Përkundrazi, këtu dominojnë gjurmët e neglizhencës, mbetërina të grumbulluara ndër vite, të mbetura si dëshmi e një historie që duket e harruar, si dhe copëza betoni të dëmtuara, të cilat mjafton një lëvizje fare vogël për të rrezikuar jetën e çdo qytetari që kalon pranë tyre. Edhe bimësia ka zënë vend në këto ndërtesa, si shenjë e degradimit të vazhdueshëm. Por ajo që e bën më shqetësuese këtë zonë nuk është vetëm pamja. Sipas banorëve të zonës përreth, kjo hapësirë braktisur është ndruar në strej të përdoruesve të substancave narkotike, duke e bërë zonë të shmangjes me çdo kusht, sidomos gjatë orëve të mbrëmjes. Megjithatë, është e dëmshme të shohësh se kjo zonë, me gjithë potencialin e saj, mund të ishte një nga hapësirat më të rrejtëse të qytetit. Arkitekti Idal Vesa sheh një vizion të qartë për transformimin e kësaj zone. Pikërisht kjo është një zonë e cila është e harruar prej kohësh, edhe mendoj që ka një potencial shumë të madh që të lidhet me lumin e qytetit, sepse Gjakova është një ndër vendet e veçanta që e ka lumin e vdekur, themi, domethënë nuk shumë pak e shijojmë, pikërisht për shkak se s'është trajtuar në kompozicion me qytetin e Gjakovës. Në këtë rast kjo kishte qenë një mundësi shumë e mirë nëse ishte revitalizuar kjo pjesë dhe njëkohësisht edhe pjesa e pazarit, e cila ishte dashur të lidhet bashkërisht me ta, që dyqanet e pjesës poshtme kishin pas mundësi të hapen, që më jap qasje kalumi dhe njëkohësisht kjo pjesë zhvillohet edhe besoj që i shndruar në një qendër të qytetit, e cila e lidh qytetin e vjetër me qytetin e ri. Mbetet të shihet nëse kjo zonë do të marrë vëmendjen e nevojshme për të transformuar në një ambient më dinjitos. Në mesjavë pritet të përmbyllet i plot procesi i numërimit të votave me kusht dhe atyre të personave me nevoja të veçanta dhe pastaj KQZ po planifikon të respektojë afatin e ankesave lidhur me administratimin e numërimit në QNR. E nëse gjithçka shkon mirë, Valmir Elezi, zëdhënës i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, thotë se është planifikuar që shpallja e rezultateve të bëhet deri më 26 qershor. Valmir Elezi nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë të ditur për televizionin Syri se procesi i numërimit të fletvotimeve nga votimi jashtë Kosovës, përkatësisht përmes postës, është në fazën përmbyllëse. Sipas tij, gjatë mesjavës pritet të përfundojë numërimi i të gjitha këtyre votave, përfshirë edhe votat me kusht dhe ato të personave me nevoja të veçanta. Elezi ka theksuar se pas përfundimit të numërimit, KQZ do të presë afatin ligjor prej 48 orësh për ankesa, ndërsa në mungesë të tyre, institucioni është i gatshëm të shpallë rezultatet përfundimtare. Ai bëri të ditur se sipas planifikimeve, rezultatet pritet të shpallen deri më 26 qershor, ndërsa certifikimi i tyre planifikohet të përfundojë deri më 6 korrik, megjithse ekziston mundësia që ky proces të përfundojë më herët. Po ashtu, Elezi njoftoi se në fund të procesit, KQZ do të realizojë rinumërimin e deri në 10% të vendvotimeve, si mas kontrolli për të garantuar saktësinë dhe integritetin e numërimit.
Mbi 12.000 vdekje janë regjistruar në nivel vendi gjatë vitit 2025. Në një raport të publikuar nga Agjencia Statistikave të Kosovës, krahasuar me vitin 2024, ky numër është më i lartë. Raporti gjithashtu citon se gjatë vitit të kaluar kanë vdekur 198 foshnje. Agjencia Statistikave të Kosovës së fundmi ka publikuar një raport në të cilin flet për numrin e vdekjeve në nivel vendi. Raporti citon se numri i vdekjeve në Kosovë gjatë vitit 2025 është rritur krahasuar me vitin 2024. Referuar raportit në fjalë, në vitin 2025 janë regjistruar 12.119 vdekje. Për këtyre vdekjeve të regjistruara, 10.351 vdekje kanë ndodhur brenda territorit të Kosovës, ndërsa krahasuar me vitin 2024, ku ishin regjistruar 10.137 vdekje, në vitin 2025 kanë vdekur 214 persona më shumë në nivel vendi. Raporti i Agjencisë së Statistikave të Kosovës vë në dukje edhe numrin e foshnjeve të vdekura në Kosovë. Sipas raportit gjatë vitit 2025, të ndodhura vetëm në Kosovë ishin 198 foshnje ose 1.9%. Ndërsa foshnjët të vdekura deri në 6 ditë ishin 139 ose 70.2%, kurse foshnjët të vdekura nga 7 deri në 27 ditë ishin 41 ose 20.7%, dhe nga ato nga 28 ditë deri në 364 ditë ishin 18 vdekje ose 9.1%. Në raport, gjithashtu bëhet e ditur se në komunën e Gjakovës, gjatë vitit 2025, kishte gjithsej 662 raste vdekjeje të regjistruara me 5.5% të popullsisë në total. Prej totalit të rasteve, 561 kanë qenë brenda territorit të komunës së Gjakovës, ku 294 prej tyre ishin meshkuj dhe 267 ishin femra. Në vazhdim e planeve operative që Policia e Kosovës realizon shumë shpesh me qëllim të mbarvajtjes së rendit dhe qetësisë në komunikacionin rrugor, së fundmi kanë filluar edhe me planin operativ për mos përdorimin e telefonit gjatë ngasjes. Kapiten Albin Saqia, duke folur për ndërshkimet ndaj atyre ngasësve që shfrytëzojnë telefonin gjatë vozitjes, vuri theksin edhe tek vlera e gjobës dhe numrin e tërheqjes së pikeve në patent shofer. Njësia rajonale trafikut rrugor në Gjakov ka intensifikuar kontrollet në komunikacion për të parandaluar përdorimin e telefonit mobil gjatë ngasjes. Përveç planeve operative të parapara me planin vjetor të punës, policia po zbaton edhe plan shtesë, varësisht nga situata në teren. Sipas komandantit të trafikut rrugor në DRP Gjakov, kapiten Albin Saqia, përdorimi i telefonit gjatë drejtimit të automjetit vazhdon të mbetet një nga shkeljet më të shpeshta. Njësia rajonale e trafikut rrugor në Gjakov, përveç planeve operative të implementuara në bazë të planit vjetor të punës, implementon edhe plane shtesë varësisht prej situatës që zhvillohet në teren. Këto ditë është implementu plani përdorimi i telefonit, duke marrë parasysh se kem pas një gjendje jo të mirë të kundërvajtësve në trafikun rrugor, ku një numër i konsiderueshëm i drejtuesve të mjeteve e përdorin telefonin, dhe përveç përdorimit të telefonit atëherë është rreziku edhe për aksidente të ndryshme të cilat kem pas edhe raste që kanë përfunduar edhe me pasoja fatale. Policia rikujton se për shkelësit që kapen duke përdorur telefonin gjatë vozitjes, parashihen masa të ashpra ndëshkuese. Nëse një kundërvajtës haset nga policia, domethënë dalet duke përdorur telefonin, herën e parë gjoba është 100 euro dhe hiqet një pikë negative, domethënë. Por nëse i njëjti kundërvajtës herën e dytë përdor telefonin, atëherë gjoba është 200 euro, janë 2 pikë negative dhe si masë mbrojtëse patent shoferi është 3 muaj që konfiskohet. Ndërsa nëse i njëjti kundërvajtës haset herën e tretë duke përdorur telefonin, atëherë gjoba është 500 euro, janë 3 pikë negative dhe 6 muaj patent shoferi si masë mbrojtës. Sipas të dhënave të policisë, vetëm gjatë një periudhe të shkurtër kohore janë shqiptuar 306 gjoba për përdorim të telefonit gjatë ngasjes, ndërsa janë konfiskuar 44 patent shofer. Duke marrë parasysh se për një kohë shumë të shkurtë janë shqiptu 306 gjoba, janë konfiskuar 44 patent shofer, andaj ne presim vetisim
qëllimi i policisë është që të vetëdijsohen, mos kemi aksidente, për që të mos kemi aksidente dhe viktima në rrugë, atëherë duhet një kontribut i përbashkët edhe i pjesëmarrësve në trafikun rrugor, edhe i policisë. A i bëri thirrje për bashkëpunim dhe përgjegjësi më të madhe nga të gjithë drejtuesit e automjeteve për të garantuar siguri më të madhe në komunikacion. Zyrtarisht sot kanë filluar detet e agjerimit të muajit Muharrem, i cili në Islam konsiderohet një nga 4 muaj të shenjtë dhe ka një domethënie të veçantë shpirtërore për besimtarët e tarikateve. Edhe në Gjakov janë shumë besimtarë të cilët këto rituale fetare i bëjnë me shumë mund dhe besim. Ndjekim kronikën. Viti i ri, sipas kalendarit hijri, nis me muajin e parë, muajin Muharrem. Sot me 16 qershor, besimtarët e tarikateve fillojnë agjerimin në periudhën e matemit. E për këtë periudhë na tregoi Sheh Leonard Shehu. Këto 10 ditë janë për kushtim ibadetet të shtuara, lëmor, sadaka për të varfrit, lexim Kuranit, pra në përgjithësi është një muaj që i përkushtohet edhe më shumë historisë dhe ndodhisë në luftën e Kerbelas, pra nipit të profetit. Nëse pyesim a është rasia kader, ne besimtar shpesh thojmë se gjithçka është përcaktimi i Allahut. Dhe pikërisht në ditën e 10 të këtij muaji të shenjtë, ku edhe Hazreti Muhammed Mustafa apo paqja dhe mëshira qoftë mbi të e inoj këtë ditë, dhe duke ditë se është edhe muaj ndalum edhe lufta dhe gjakderdhja, pikërisht ndodhi ajo më e keqja. Për fund, ai e kishte edhe një lutje. Dar Zotit që këto ibadete të na pranohen të i Madhi Zot dhe barë njerëzimit, i cili është në anën e drejtësisë, të kenë bekimet nga Allahu dhe sakrifica e tyre të shpërblehet nga Allahu. Gjithë shqiptarëve kudo që janë dhe që në rrugën e tarikatit, rrugën e sufizmit dhe të gjithë besimtarëve të devotshëm qofshin këto lutje të pranuara nga i Madhi Zot. Periudha e matemit është një kohë zije dhe për kujtimi për dëshmorët e Kerbelas, ku agjerimi dhe vetëpërmbajtja shërbejnë si një udhëtim shpirtëror për të pastruar shpirtin dhe për të kujtuar sakrificën e Imam Husejnit dhe familjes së tij. 4 profesorë të njohur nga shtete të ndryshme kanë qëndruar sot në Gjakov për të zhvilluar një masterclass në kuadër të platformës edukative koncertuale Ars Kosova 2026. Ky aktivitet u mbajt në hapësirat të shkollës së muzikës Prankjakova dhe i njëjti u vlerësua si shumë i rëndësishëm për nxënësit e instrumenteve të violinës, violës, violoncellos dhe nxënësve të solo këndimit. Nxënësit e shkollës së muzikës Prankjakova në Gjakov sot përgjatë 3 orëve kishin mundësi që të mësonin nga pedagog me famë ndërkombëtare në kuadër të masterclasses së platformës edukative koncertale Ars Kosova. E profesoresha Sihana Badivuku, që mundsoi këtë masterclass, foli rreth aktivitetit. Përpos koncerteve individuale që i kemi gjatë vitit me tematike, koncerte edukative, artistike, por edhe garat që u përfunduan, garat Ars Kosova të muzicianëve të vetërinj që posa përfunduan, ne këtu i kemi sjell profesorët e jurisë nga Kipro, Finlanda, Shqipëria dhe Italia që të zhvillojnë masterklase në Gjakov, kurse dje ishim në shkollën e Gjilanit muzikës. Pra sot e kemi me ftesën e drejtorit Kastriot Sada. Profesorët pon nga afër aftësitë të nxënësve në instrumentet si violin, viol e violoncello dhe solo këndim, duke i ndihmuar ata me leksione shtesë me qëllim të përgatitjes sa më të mirë që në të ardhmen të prodhohen talent të ri në skenën vendore e ndërkombëtare të muzikës. Në shënim të ditës botërore të muzikës, kori grave dhe vajzave të Gjakovës Besa, nesër mbrëma mbajnë koncertin e radhës. Në udhëheqjen artistike të Klodina Kryeziu Hana, koncerti i kulturës korale mbahet të mërkurën në shkollën e muzikës Prankjakova nga ora 19. Në kohën e verës, trupi i njerëzit ka nevojë për freski. E këtë freski do të na dhuroj kori i grave Besa që do të interpretojnë një simfoni verore me 17 qershor me fillim nga ora 19. Për më shumë detaje na tregoi dirigjentja Klodina Kryeziu Hana.
Nesër është koncerti i korit të grave dhe vajzave të Gjakovës Besa, kor ky i cili pas një pauze të gjatë, por i kthehet në skenë, edhe kemi përgatit një repertoar mjaft e larmishëm të veprave të këngëve shqipe, ku 2 nga ato janë korale, e tjerat janë edhe këngë të vjetra qytetare, po ashtu kemi edhe mysafir, Viola Bejtullahu, Eri Raci edhe Femi Shalasi edhe balerina të shkollës së muzikës me mësuesen Iliriana Memaj. Krezi Johana po ashtu u bëri ftesë të gjithë dashamirëve të muzikës. Do t'jetë një mbrëmje shumë e këndshme me këngë të bukura edhe kështu që i ftoj gjithë, janë të mirëpritur kush dëshiron me ardhë me përcjell koncertin. Koncerti do të organizohet në kuadër të ditës botërore të muzikës, ku kori i grave dhe vajzave të Gjakovës Besa do të sjellin emocione, harmoni dhe bukurinë e muzikës në shkollën e muzikës Prenkjakova. Në vazhdim të ndjekim parashkimin e motit për ditët në vjem. Para se të ndahemi të ndjekim edhe një herë titujt kryesor të këtij edicioni. Mes potencialit dhe neglizhencës, hapësira njohur si Ish Pazari mbetet zonë që kërkon shpëtim. Nis agjërimi i matemit në muajin Muharrem. Agjencia e Statistikave të Kosovës njofton se numri i vdekjeve në Kosovë gjatë vitit 2025 po ati rritje. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve. Ju mund të vazhdoni të na ndjekni në televizionin Syri si dhe në rrjetet tona sociale. Mirupafshim.